jam shi. Kush qysh tek çka? Në kompjuter. Jo, pëse në kompjuter? Një artist, një piktor i shkëlqyër Bylbyli, i cili po bëj më i famshëm dita e ditës në vendin ton, një dit ju dha mundësia me kriju pikturën apo veprën e ti jetësore. E bëri atë, shumë mirë, ajo ishte gjigante. Edhe kur shkoj në shtëpi, tha grua së ti se të nesërmën do të dërgoj me e pa veprën time. Kur shkuan atje, ajo nuk ishte më. Ati as nuk ja vodhi dikush pikturën, as nuk e shiti, çka ka ndodhë me pikturën e Bylbylit. Me veprën e ti, çka ka ndodhë? Kjo është pyetja që djen nuk kemi gjetë përgjigje. Po mendoj më s'është që ka ndërtu në një folet vogre dhe ja ka marrë dhe një shqiponja, dhe i shqeper dhe i shka mu një fatë. Jo. Dishka tjetër? Jo, të shkon tjetër për një ma mund me ndje të kjo. Ai ka bo një punim të kohëve moderne. Zakonisht tash po bojnë kësi punime. Ja, s'ka mund. E tash me qato lidhët. S'kam përgjegje. Mirë, okej, faleminderit, përshëndes, po e pres dikën tjetër shpejt, tung, qau, qau. Po më dhe se Bylbyli e ka parë vetën në mujnë e qertë të liçenit. A, po më ndonë kështu, në liçenit ka parë reflektimin e ti? Po, sigurisht. Jo, ka ndodhur me të vërtet punimi. Piktura, arti ka ndodhur, mirë po, kur qëkon të nesër më nuk e she. Jo, është diçka tjetër, edhe një mundësi. Nuk kam përgjigje. Faleminderit shumë për telefonatën, një ndërrum, përshëndes. Ciao, ciao. Ja kam fri. Kush qysh tek çka? Në kompjuter. Jo, pëse në kompjuter? Ma, ofër je. O, fërje, mosëm shko, mosëm hop. Hajde, zgjim. Lidhet me komunën, thash, lidhet me komunën. Bravo, Muhamet Kshiko, bravo. Se po i komentoj edhe këta në YouTube që janë. Hajde, lidhet me komunën, punim i marë. Punim jetësuar për të. Hajde, zgjim. Ja kanë fshi, Mirja Nisi, ja kanë fshi. Pse qysh tek, qka, ku? Hajde zgjim. Zgjim, ku je momentalisht? Ose ja kanë humb. Jo, s'ka mundësi mja humb. Veç, t'kthev të e para, që t'u lidhu? Fjallën e parë që the, ku je për momentin, kalëzëm? Vragoli. Janë vragoli s'ko. Pre nga je cilit vend? Slatines. A, Slatines s'ko? A, të të s'ko. Zëm, hajde shpejt edhe një përgjigje se du me pritë edhe dikon tjetër nëse nuk e kjeti përgjigje në sakt. Jela, nuk kam tjetër. Kam ja fut sepse ndodh gjithmonë që shtot jo Bylbyl apo kjert që gjithmonë bojnë në për vetura, në për sana. Ja ka fshje si, autolarja. Jo, autolarja vre thash lidhe me komunën. Me komunën, shka kam i bo mëra komunën, veç jam gjyros, maksimum. Pikrisht, hajde, shka u kone, e? Valla tyve. Komuna, s'ka pos leje. Që, s'ka pos leje me buq ato. S'ka, qysh edhe njerë? S'ka pos leje. S'ka pos leje? S'ka pos, po. Nuk ka pos leje. Po. Shka ja, bon. Jardzon. Po nuk jardzon. Ja pshin, po, ja ngjyros për mi. Po, ku, ashtu në si, qka? Si urën që për ngjyrosin tash atje. Po, e qka, ka, qyshuat qaj punim? Qyshuat? Me më. Qyshu, ha? Më. Me më. Po. Me më. Më u.
Muratim. Mural, bre. Murale, bre, ku Muratim. Mural, okay, në rregull, bravo, po e marrim si të sakt përgjigje. Po, bra, ka qenë mural apo mural apo po. Grafit, çuçi do quajeni. Në mure e ka bë, komuna e ka fshi sepse s'ka pas leje për të.